Përshëndetje dhe mirëmbrëma miq të Star Plus. Ja kur i takohemi sërish si çdo të hënë në rubrikën tonë sportive të emisionit Star Sport. Sapo është mbyllur ndeshja e dytë miqësore e kombëtares ku pësoi një humbje ndaj Suedisë, një humbje minimale, një Shqipëri krejtësisht tjetër nga ndeshja e parë miqësore, por gjithsesi problemet ishin, probleme në shënjestër, probleme në finalizimet me rastet një, por gjithsesi paraqitja sot më mbetet një paraqitje pozitive. Besoj se tashmë me këto dy ndeshje miqësore Silvino ka krijuar një panoramë të atyre lojtarëve që pritet të grumbullojnë në European, sinjale pozitive dha broja sot, por gjithsesi mbetet për të parë në vazhdim pasi ka ende kohë deri në prag të Europianit. Marinela, një paraqitje më pozitive sot se ndeshja e parë miqësore ndaj Kilit. E vërtet, Mariglen, fakt edhe pse ishin miqësore dhe do thoja një test për Shqipërinë, kanë qenë përshmëri tjera, të paktën të ishte një paraqitje më ndryshe, kishte një fitore, po ja që nuk na erdhi nga asnjëra nga dy miqësoret. Po përveç kombëtarës do flasim edhe për sportin e boksit, ku gjithmonë ka pasur suksese ky sport në Shkodër, por edhe në Shqipëri ku së fundmi me datën 31 do ketë një event, një organizim, më falni, për korrigjim me datën 30 do ketë një korrigjim, do ketë një atmosferë, një organizim si asnjëherë më parë dhe padyshim që vetëm në Shkodër mund të ndodhin këto gjëra, por do e zbulojmë në vazhdim të emisionit, kështu që nuk do humbas kohë dhe do vazhdojmë me një herë me prezantimin e ftuarve tan. Sonte me ne Rudi Vata, ish futbollist i kombëtares, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Kemi kënaqësinë gjithmonë kur kemi në studio. Kënaqësia jame, faleminderit për ftesën. Përveç kënaqësisë edhe privilegji i madh kemi studio një emër si ju. Shuqur se s'kam mëtë shumë. Me ne sonte, ashtu si që tha dhe Marinela në hymje, do tjetë edhe një nga organizatorët e një turneu boksi që do të zhvillohet ditën shtunë në Shkodër. Mondi Ndoll është një promotor boksi, ish kampion boksi vite më parë. Mondi, mirëmbrëma, faleminderit urime dhe përgëzime dhe për iniciativën që keni ndërmarrë. Faleminderit për ftesën. Që t'ju shkojmë bardhë dhe gjithçka brenda atyre pritshmërive tuaja. Faleminderit. Gjithashtu sonte me ne Apollon Haxhi, analist, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, mik i studios tonë jeta shumë. Vim, sa herë më falenderojmë, apo vetë për zgatishmërinë. Me ne sonte edhe Elis Legata, trajner i portierëve në kombëtarin e femrave, profesor Legata, mirëmbrëma, faleminderit, kënaqësi. Mirëmbrëma, kënaqësi. Ish trajneri imi, dua ta theksoj kam kënaqësi. Ta theksoj sa herë ju kam studio. Faleminderit për ftesën, edhe unë të uroj shumë sukses në profesionin gazetarisë edhe të uroj gjithë mirat. Faleminderit për ftesën. Mirë, pa humbur kohë, nisim diskutimin me të ftuarit tanë studio. Profesor Vata, një Shqipëri krejtësisht tjetër nga ndeshja e parë, pak më ashtu më duk mua, nuk e di si e peti. Shqipëri tjetër, në aspektin e rezultatit është rezultat negativ. Në aspektin e lojës, për mendimin tem, ne jemi skuadër kualifikume në Evropian. Suedia nuk është skuadër kualifikume në Evropian. Dhe po ta shikosh mënyrën, Suedia gjithashtu është si skuadër në rinërtim me Sipër, është një skuadër që ka mundësi më rritë shumë si skuadër, sepse kanë edhe mentalitetin e duhen. Por unë prapë Shqipnin në shikoj, nuk është e Shqipnia eliminatorëve, nuk është e Shqipnia agresive, ajo Shqipni që ka lujt me intensitet, ka lujt me agresivitet, ka pas dinamizm, ka pas dëshirë. E shofë Shqipnin dhe më hanë duke marë parasyshe o dy neshjet e fundit eliminatorëve, me këto dy humje, me dy barazimet eliminatorëve, mendoj që Shqipnia nuk është rritë si skuadër. E zakonisht në situatat tila, skuadrat e vogla që kanë pretendime për me ecë për para, duhet me pas një vazhdimësi rritjet. E unë shikoj që Shqipëria nuk është rritë, është kondicioni fizik i lujtarve nuk është i mujt shtator. Dhe këto fenomene nëllin në futbolin profesionist. Po të shikosh Suedest në aspektin teknik, ato nuk janë skuadrë që janë mi ne si skuadrë, por në aspektin fizik, ata janë skuadrë dominante, skuadrë që fitojnë dy luftimet, skuadrë që normalisht, edhe pse ato nuk ishin një ditë të jashtëzakonshme, por me par rastet, nështë lojtari më i mirë i joni sonte ishte Starkosha, në atë Elisi ka lujtë portierë, është trajner portierësh,
normalisht ato me ato situatat që krijuan, dolën shumë lirshëm para portës. Normalisht edhe pjesa e parë, unë bëndë në gjoshe edhe komentatora që thoshin një pjesë e parë shumë e mirë, po me kundërshtarë serios, ato rastet që u krijuan, në mënyrë se si dolën para portës, mënyrë se si krijuan ato raste, kundërshtarët e evropianit janë të ndërshkojnë, nuk i humin ato raste. E vërtetë, ashtu. Por gjithsesi, skuadrës me këto rezultate i bjen prestigji, i bjen edhe personaliteti, sepse në evropian ti duhet shkosh me një lloj tagrit të atil, sepse ne e rritem vlerën e skuadrës. E skuadrat normalisht noshta edhe në nënvletësu, noshta në shikon në eliminatore si një kundërshtarë edhe jo fort i rrezikshëm, po sot skuadrat na marrin seriozisht. Çdo kundërshtar sot na merr seriozisht. E në qovë se neve losim me kundërshtar që janë me të vërtet serios, atëherë neve në paracitën edhe defektet që kena. Po prap tham jena një kombëtare e pa stabilizume, nuk jena një kombëtare që bëjmë, kryojmë rezultate, edhe ato fragmentet që ju kryun ishin spontane, në forma e lojtarëve kryesorë si Bajrami, Aslani, Asani, mendoj që nuk është e aty në neshjeve të eliminatorëve. Arsyt janë sigurisht që është edhe mos aktivizimi i rregullt, mos po të shikosh gjithë futbollistat tonë në aspektin në fillim të kampionatit, kanë kanë ndoshta më të aktivizuar, kanë kanë më gjendje të mirë, kanë një periudhë kohë që shumë prej tyre kanë hum si të formacionin. Edhe është normale që formacioni është tepër i vështirë, është i përtuzjell, sepse po të shikosh që futbolistat kanë pretendimet e tyne. Do tjetë e fështirë, sepse me shënu nuk shënojmë, kena dy neshje që nuk shënojmë, ose në katër neshjet e fundit kena shënu shumë pak, por e lepsojmë. Pra, kjo është që unë shikoj edhe Silvinion, që ka pas shumë energji, e ka kapë dhe një loj në aspektin e gjusë të rupit ti, e kuptoj që nuk është i Silvinion atë entuziam, shikoj në lajt që skuadra nuk po funksionon, ashtu si shka funksionu, edhe ashtu si shka dëshiruaj me funksionu. Pra nuk jena rritë si skuadrë në loj, por prap kena mundësi për me rekuperu, kena mundësi me regulu gjenjen, kena mundësi me bazë gjellet e duna për në Evropian, edhe kena mundësi me kryu dhe një frym grupit. Shikoj që kimia nuk është ajo kimia e eliminatorve. Nuk e di ishtë. Mohan, por ka kohë, sepse Evropiani është në qershor, por prep një ajtën kohë duhet me menu që forma futbolistëve do tjetë ma e mirë, sepse duke mos lujtë, për shavën, brojën e pam që ka të sisit kja zakon, që po brojën nuk është për 90 minuta, nuk është gadi për me lujtë 90 minuta, nuk është e brojën që e tërhek të skuadën, kër ishte në ditë të tia ma të mirë. Në qovë se nuk ka me pas aktivizim të regut, me marre intensitetin e neshjeve duhur të fulëm, atëherë nuk ka me kenë edhe aq efikas në Evropian. Por gjithsesi, le të shpresojmë, sepse shpresa në bën me kenë dhe më hanë njetë, edhe në bën me nuk pozitiv. Por prestigji me nëjë edhe ajo grada që e kishëm me këto dy humjet e fundit, e ka zbe vlerën e kumëtarës. Po, mund të ndikojnë negativisht këto dëndeshje, pra humbjet e këtyre dëndeshje në psikologjike? Realisht, Rudi e spikoj mirë, sepse edhe e njefë futbolin ka lujtë veç këmë dhe tine. Realisht, ekipi unë nuk është në të nivele, duhet prenu, lujtarët kanë më pak minuta në kam të tyne, një pjesë më lujtarësh, po të shikosh në neshën e sot me dhe neshën me kilin, shifën pozita inferioritetit që kena kërshi ekipeve. Kure losim topin gjithmonë, po të veshore gjithmonë, nuk i kena për shumë sojë dest, e losin topin qarkullimin për e bajnë mes fushën tonë, ma tepër, kurse na bajnë mes fushën, dhe më në bajnë mes fushën kundërshtarin, na bajnë mes fushën tonë qarkullimin, gjithmonë mrapa, të mëndu prej mrapa, për nuk e shojme një respektin, edhe mundurën me dollë me një tip kundërsur, me shpet një gjitha, për të mëndu jena inferior me ekipet, me këta dojë ekipesh, pra mesim një ekip i vogël, pra nuk arrim më shput për anti mentalitet. Ose edhe kualiteti jonë, veterimisht nuk i ka atë nivele, sepse këta në ekipe që i ka në histori futbolit. Njështë i përmërësisht se Suedia është në rinë nërtime e Sipër, po prapë ekip potent të pa dhe sot. Në lytë më amirës të ndeshë atjetër me Kilin, ku e ishtë një dhoj ndeshë që me vetëm një minuta është përcaktum, 25 minuta që mund të kena lëviz, ishtë një ndeshë që duhet haru e.
Por në përgjësi, ekipi të Mirtharudi ka rradhë prestigji tash me këta dy humbje. Të përfshija dy ndeshje të tjera që nuk arritën u fituar kur ishin domosdoshme, që me numër që po fitojmë me i barazim dorme. Ekipi tash ti vun këtë drejtim dhe këtë anë pozita inferioritetit, pra, na duhet me të kalu këtë stad se zvan, as më tepër që janë një grup super vështirë, ku janë ekipe që është e vështirë pra me këtë mënyrë që të luajnë sot, me këtë lloj mentaliteti që kanë, inferioriteti që kanë, me marr një pikë po. Janë ekipe botnore, Itali, Spanjë, Kroaci, ku do ta marrim atë pikë? Por na duhet me hi me të forzat tonë, si kena kena të banë gjithmonë, me atë, për të në kryesisht grupi letëron, jo individi, pra të jutë me kena kompakt, sa më harmonik, këto element duhet me kena të kryesore të, të ekipi jonë. Dhe për të veshore, edhe lujtarë në vizualisht, për shumë kena brojën, si shtë lujtarë manë lujtarë shpër të jusret, por, lujti vetën, po ashtu nuk arrin me, ishtë edhe jashtë lojët, paka shumë disa raste, shumë i fort fizikisht, atë veçorit e vetë i cektoj, po u duk jashtë lojët me ekipin, me pak pasime aty ku duhet me kenë, pas i fundit nuk e kena ta manashtu si duhet, është një ekip që lënë me dyshu, me thonë drejten, këta momente, ashtë flasim, jo, ashtë, përsoj të konë si Shqipnia në këshumë mjerë, po flasim për nivelin me shkun kampionat Europian, aty ku kena një grup super të fuqishëm. Në këta momente, që dojmë. Para se të kalojmë tek profesor Legata, duhet i marrë dhe Mondit një koment. Besoj, i një ndjekës i kombëtare sa herë ajo luan. Unë go qëllu me një këdhe brojën në Southampton. Ashtë një ditor shpërthys. Por, momenti që së po bën aktivitet, së po letë si duhet me lujtë, po e penalizën shumë. Edhe, ashtë problemi se ne si jo vetëm në futbol, po në sport e tjera, fitojmë, por nuk e majmë. S'kina vazhdimësi. Nuk e majmë në asë një sport, sepse ashtë kolaj të fitosh, pa ashtë tjere të mosh. Këtë gjafë, po se krijume, s'kina me vazhdu kur. Profesor Legata, i ka humbur kësaj kontarje, ajo ecuria e mirë, ajo shkëlqimi, ajo pozitiviteti, ajo harmonia, shumë gjëra, që më përpara dukeshin ndryshe. Apo gabojmë do shta dhe po të shikosh një diçka një kombëtare më përpara e cili ishte eliminatoreve, ishte një kombëtare që me 2-3 momente bate gol. Ndërsa me 2-3 momente sa skuadra jo nuk mundi me prodhu qoftë një gjitje në port. Kjo është një këmbon alarmi sepse ti mundesh me hub nation ose mundesh me barazu sepse ti nuk ke një ritor me çu skuadrën përpara. Mund të jetë broja në nation e dytë që luti, po prap nuk është ai broja që ka kanë më përpara që e marrte skuadrën dikur që lutet me Hungarinë edhe të jepte shenja pozitive. Unë e shef një aspekt tjetër, të mendoj që janë disa këmbone alarmit, normalisht edhe për stafin, sepse duhet me kuptu që ti jetë shku në Europian. Edhe këta dy neshe besoj që i konë shërby për të kuptu vedin që skuadra është duhet me gënë me kam tokë, sepse normalisht nuk jemi ofri në eliminatorve. Të shke disa këndështar tjertë, si shme djetë Kili, në është ta Kili është shumë edhe më mirë se skuadra Suedis. Për të drejtën nuk kena dhe një element që me pas një lojtarë, si shme djetë dikush që me e marë topin për siber, me e marë skuadrën, me e dzerë para, për me i dhonë skuadrës fërmarje. Ka momente të veçanta që lojtarët gabojnë pasime të thjeshta, janë lojtarë që nështë mund të jenë skuadra shumë të mira të në Europiane, po gabojnë edhe pasime të thjeshta, duke i dhonë mundësinë ekipit kundërshtar për me të dënu. Mendoj që hala nuk është i bindur as stranjeri, se kush mund të jetë pjesë e skuadrës, se kush mund të losin, por them një diçka, pavarësisht se neshet janë për të bërë, për të apo grupin, se ku është, normalisht ka shumë rëndësi dhe ona psikologjike, sepse ti vjen për një e curisë shumë mirë në eliminatore, atë më është dy neshe të cilës më rezultate dopta, normalisht këtu i bjen edhe ona psikologjike lojtarve, i fut një tip kaosit, një tip mosbesimit, ku jena të shku, ku jena të paracit, por mendoj që duhet me punu jashtë masë shumë në aspektin psikologjik, normalisht edhe stafi, me sa kam mune informacione, gjona në nëryshe më përpora, punu njerë zakonisht me lojtarë, në aspektin psikologjik duke i njek, duke i pa, duke i mimaj, duke i komuniku me ta. Por besoj që edhe ata kanë kuptuar që skuadra jonë ka probleme shumë, ka probleme në fazën defensive, ku të them drejtën momente të veçanta normalisht te sektori portierit skuadra mbledhet shumë 16 që janë lojtarë shumë mbarë, po të zënë lojtarë 10 metra që lusin zonat ngushta dhe Suedia gjetë shumë hapësina për të dënuar ekipin kundërshtar. Po ka gjithë Suedia 1-5-6 herë në pjesën e parë portën për shumë nuk gol, edhe normalisht te kanë këmbon alarmi sepse 5-6 herë thush me një nivel si skuadra Italisë ose si skuadra Spanjës ose si skuadra Kroacisë, nuk ti falin këta rastet, përfundon një pjesë e parë 3-4-0 dhe nuk je zoti më për të rikthyer lojë. Por përpos anës psikologjike, mendoj që është një diçka tjetër, një medalje e mirë për ta kuptuar vetë realisht se ku ndodhet skuadra.
edhe për stafin, edhe për sportistat, për të kuptuar që këtë lojtarë duhet pak më ndryshu i fjema atje për mentalitet që mu paraqitja e zakonisht mirë në Europian. Na pret një Europian i fështirë, normalisht është sukses shkumja ju në Europian, por duhet me pas vazhdimësi, sepse rezultatet, kështë i herë rezultatet mira, shkëllqyshme, edhe dhvisht direkt rezultate negative, nuk mendoj që jashtë një skuadër e cila ka e curit vazhdushme. Shpresoj që gjehet një diçka e mirë edhe të kenë rezultatet vazhdimësi. Po, profesor, mund tjetë një test i vërtet të ndeshjet e miqësorëve? Këto ndeshje këto ne? Po. Po, këta janë testet e vërteta, se normalisht me lutë me kundërshtarë që janë inferior me Shqipnin, normalisht ne pretendojmë me kanë, po të shikosh lojtarët shqiptarë me lojtarë suedez, nuk mendoj që ka diferencat mëlaja në vlerën e futbolistave, por ka diferencat mëlaja në mënyrën se si ekzekutojnë futbolin. Se Suedia nuk është një skuadër që lunë tiki-taka, Suedia me Thomason, me Taranjerin e ri, biles unë i pashtë sforcum, sepse ato nuk lushin futbolin që kanë si mentalitet, a kanë futbolin me topat gjatë, agresiv, me luft e najer, ato po i nënshtrohen një loj sistemit tjetër, që normalisht do në kohën e vetë për ta integru në skuadër, edhe po t'i shikosh Suedin shumë herë në pjesën e parë, bashin e lëpasa gabim, sepse vetë kultura e lojës tyne, nuk është me lujt me pasat shkurt e me lujt në zonat mushta. Po dhe të mos pasat o afsi për pa to kryu në rastën pjesën e parë. Sëpse shtu që, por testi është i vërtet, sëpse me keni sinqert, unë e shikoj formën e futbolistave e shikoj në ranje. E shikoj formën e Ramadanit. Ramadanin, fillim të sezonit, po të shikosh e Leçen, ka kanë aty në katërshën e parë në Serie A. Në edhe të Ramadani ka kënë lojtar titular, u baj pa diskutushëm, u pompu shumë, sot Leqa ka ra në fundin e tabelës, automatikisht ka ra edhe forma e skuadrës Leqës, po automatikisht në të lojë është edhe Ramadani. Po të shikosh sot Ramadani, normalisht bate disa lëvizjes kur pu bate mundje, edhe bitën shpinë dhe ma hanë, jo se normalisht ajme notët që fizikisht është mirë, por ti kur e ke kundërshtarin fizikisht ma të fortë, se gjë mbaret e kamt e të mushknit në futbol. Futbol i luet me kamt forta e me mushknit në laja. Më nënë me pasua është e kalaj, por ti e shikoshet që aj nuk ishte kamt e shtatorit vitit kalumë. Ele Asani, normalisht ne kena bos gola spektakular në eliminatorë, po këto gola janë domohan të rallë për historinë e futbolit shqiptar, por ne nuk jena një komtare që jena shqu me bo gola spektakular. Të është një kundështari e kupton që Asani guditin me kamen e majtë është shumë i rëzikshëm, edhe kundështari e ka shumë të kalajt me kuptu këtë situatë, edhe të mullon, edhe Asani nuk duket maj lujtari, si është, sepse kundërshtari ka marrë masa, kundërshtari e kupton se cila është arma jote e fort, Bajrami e njëjta gjë, lëviz nga klubin klub, edhe në klubin e ri nuk gjenë stabilitet, forma ti i bjen, normalisht edhe rezultatin ekipin kombëtar ka mera. Cikalleshi normalisht ka kontribu shumë për ekipin kombëtar, për prep mu është 34 vjeqë, do ma hanë. Për mu, normalisht është me stilin e lojës që kena lytë në Cikalleshin, menoj që ka kënë stilit që ja përshtatë kumëtarës tonë, sepse a i ka ba shumë volumë, do më hanë në aspektin mërojtës, edhe ka ditë me mërojtë topin mirë me shpinë nga porta, do më hanë në ka majtë topin mirë, po për 34 vjeqë, ne nuk mundën a pretendu që Cikalleshi me na qute goli. Lojtartë kërësor që i kena brojen, normalisht nuk është në formën më të mirë. Të broja se flitet herë pas herë, shumë për të, ti personalisht si e ke parë? Po vjen nga një dëmtim jashtë zakonisht i fështirë. Përveç dëmtime edhe mungesa e hapsirave tek Fulham. Manena vetë managjimi që i ka ba klubi, normalisht nuk ka kënë që ka shërby në favor të brojes. Tu kënë në favor të brojes, është në favor të ekipit tonë kombëtar. Sepse po ta shikosh broja ka lëviz tek Fulham, me idejnë që do të ketë aktivizim nërëshë. Nga momenti që ka lëviz të këfullëm, lojtari që ka pas kundërshtarë ka bërë 7 nëshje, 7 gola. Edhe normalisht Fulham sigurisht që ka investu për atë lojtarë, ka investu miliona pound, sigurisht që nuk ka me investu të lojtari Chelsea-t, sepse investimin e dënë me emrojt, dënë me 2 fishu, 3 fishu, nështë ta ka hum 5 milion euro me brojen, ku ka fitu 35 në vlerën e futbolistit që e ka aktivizu para brojës.
Pra këto llogarit janë bë gabim, por është mënu për mirë. Por gjithsesi broja mundet prap me skalë 8-9 neshje Premier Liga, janë neshje që ai mundet mu aktivizu, por mundet o mos mu aktivizu. Po të aktivizohet, po të japet mundësia, po të qlirohet, po të bajnë një gol, sigurisht që do t'i hypin edhe besimi, do të nërtojnë, si tush, një loj mentalitetit nërëshe, të shti do vinë me një loj entuziasmit tjetër, dhe ne do t'a shikojmë edhe nërëshe, edhe për broja është largë, jo se broja nuk ka dëshirë me lanë, por vetë dëmtimi që ka pas, është dëmtim i shkallë, së dëmohan maksimale të rrezikshmërisht që mu këthy, gjithmonë do t'jetë mrekullin që ose këthëhet, në ato parametrat që ka kënë. Por gjithse si a djali ri, e shikoj që ka vullnete, e shikoj që është guximtar, e ka dëshirë mu rikëthy, po dënë kohën e vetë. Se pa kohë nuk mund është, por e shofë që është lojtari jonë maj rëndësishëm i ekipit kombëtar. Dhe me brojen, ne kena shumë mundësi me shku të porta kundërshtare shumë ma shpejtë. Për nërëshe, presim diçka nga Uzuni, por vëllë Uzuni nuk është se ka kënë ai lojtari që ka lujt në Spanjë, por në ekip kombëtar nuk ka kënë maj rëndësishëm se Seferi ose se Asani. E po të shikosh Seferi lunë në Emiratet Bashkume, e Asani lunë në Koret Jugut. Hasani në këtë moment është në fazë përgatitore me ekipin, nuk i ka njësër kampionati akoma. Po ndregu se kampionati fillon mars, në fund marsit, edhe marën dhjetor, normalisht. Se kështu funksionën në nazi, normalisht unë kam lujt një Japoni, është të fillon si në Korejt Jugut, si një Japoni, si në Australi, në të vane kështu. Por du të thamë që një lujtarë si Uzuni, Silvinho ka kanë ma rezultativ me Seferin e Asanin, me logiken normale, na menojmë që si ka mundësia, na tanë kena menu, pa i ka dalë suksesin. Doli Seferin drita. Sigurisht që Seferin, kush e ka menu që Seferin, lojtari ekipit Tiranë, së tu ka kanë të Tirana, shkon në Ukrajinë, pëse nga Ukrajina shkon në Emiratet Bashkume, për bëhet lojtari rëndësishme e ekipit kombëtar. Por edhe Seferi nuk është ma Seferi eliminatorë. Ja, ma keshë. Nuk janë, pra këto futbolista, në vend që me rritë, si të thush, performancën e tyne, ato kanë pas një loj flashit për gjithë, më nëna vjen duke u fikë. Edhe këto gola që janë banë, nuk i banë ma, se ku nështari së lejon ty me ba gola nga 30 metrat, ti duhet me gjithë një rëtë nërishme. Rudit, vjen edhe betë besimi, ka rrë edhe vitë besimi këto dynëshe, vjen edhe bjenë. Po me ta vetë besimin që ke pas? Mos ka arë koha me pas kapiden që të një. Që ka vite që s'ka kapiden. Pa, s'ka lider. Si ka kenë Rudi Vata, Lorik Cana. Që e kanë shty ekipën në qose, ka qalu. Me të fanë drejten, unë kam shumë respekt për Jim Shitin. Sëpësa i djali e zakonë. Êshtë djali mirë, për nuk është kapiten. Êshtë i urt. Êshtë i urt. Kapiteni duhet me pas dhe mohan. Duhet ka herë me shah. Jo, po është e pas shmangshme. Êshtë e pas shmangshme. Si më kujtojtë në Gjermani. Êshtë e vetë mja mënyrë dhe mohan. Êshtë e vetë mja mënyrë me ne skuadrë. Skuadrë nuk nezët po si fryve. Futbolisti, po ta shikosh, futbolisti ka momente që flenë fush, se edhe gollat që bëhen prej mos përqëndrimit, prej mos reagimit, flenë si puna e kalit, dhe mohen është në fush, rrinë kam, por nuk e ka menin të loja, dikush duhet mi qu për i gjumit, a ku kanë unë këtë bashkë, asë unë kam lynë Gjermani, të rënjëri mu më thote, po nuk mi bërtit e këty, ne me mi qu për i gjumit, thote, unë ty thotet heko për e skuadrë. Se dhjetë kujtojt Liverkusen. Ti e shefi i mrojtjes, më thotet e mu. Janë lojtarë të bikë të marketurë. Ti shefi i mrojtjes, e unë isha dhe ma hanë... Te kujtojt neshe Liverkusen. Që së kujtojt, e ka neshe e malë, neshe i është zakonçme. E ma hanë, neshe e malë, unë kam lujtë, kam bëtë 32 gjilpana, kam pas një hematom në shpinë, kam shku të doktori i Ice Hockey-t, që ka kënë Leverkusen, se mora i goditje mrapa, lujtë me Bayern në Kotbos, e mu bahem ato mbëdosha me lujtë, e vetë mja mënyrë ishte me shpartalu me 32 injekcione. Dhe ma hanë kam bëtë 8 injekcione në ditë për 4 ditë. O ka një në neshet më të bugra? Ka një neshet më të bugra. Ne s'kemi ku ta marim ma një Rudi Vata të dytë,
totalisht me Rudin Abdullah Munga, një tip lideri, tamam si është edhe zotnia Mondi, po. Mondi, Mondi lider në ekip. E thonë edhe Gjim Shidi është lojtar shumë i mirë, edhe më i mirë isha si portier ka kanë i urt shumë. Domohan nuk ka kapiten që kapiteni jo gjithmonë duhet me kanë lojtari më i mirë. Jo, skuadën është duke qenë lider. For lider, po i do me marr para ekipin. Do marr e marr. Dhe këtu mohon. Se nga që është ekip shumë i ri. Ja, un thon. E doni vije me këtë në këtë moment thash po bindet nivelet vetbesimit të lojtarëve dhe të ekipit tërësi. Kur ti humbet dy ndeshje rresht dhe dy tjera ke bërë barazime, si thon, doan janë vjen një vash katër ndeshësh që nuk jeto e marr veten ti detyrimisht edhe në bën vetbesimin. Po. Aq më tepër që me këtë ekipe pra ke provu ke bëj test me ekipet që janë nuk e afrohen aty në Europian, ata janë lider, ata janë ekipe botënore, kret, domethënë që kanë fituar kupa botë të Italia, Spanja, por i afrohen që në koncept pak të më thonë ekipe elitare janë edhe këta. Dhe do thosha që po nuk u morën masa, do të thosh që domethënë lojtarët janë rradh parë duhet të kenë minuta në kampet e tyre, që është domosdoshme. Mandej grumullimi shpresojmë që ai grumullim një muaj e psa para ai mund krijojë një klim tjetër sepse janë një muaj e sa. Pastaj domthon ekipet si puna jo, domthon që ekipet në lidhje edhe Roland Luçi. Po, përfundoj. Ekipet si Shqipnia janë pak a shumë ekipe të vogla, ndeshjet në European i qesin me super sforzo dhe mundon me marr pizë, mos ndeshja par, domthonë që është një ndeshje që na mund të marrin diçka. Mirë, tash me mendimin e regjisë do kemi një lidhje direkte me Roland Luçin, ish futbollisti Kombëtarës dhe ish futbollisti Vllaznisë, ish trajneri Vllaznisë, shumë poste për Sir Roland Luçin. Profesor, mirëmbrëma, faleminderit na citi kemi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje nga studio. Si e vini pe dy ndeshjet e Kombëtarës? Besoj kjo e sot ja ishte diçka më ndryshe se ndeshja e parë miqësore me Kilin. Diçka më pozitive sot. Se shohi këto ndeshje të fundit Kombëtarës, vërej se ai stabiliteti, ai entuziazmi me cilën erdhi Kombëtaria deri në kualifikimin për European, kara shumë. Katër ndeshjet e fundit nuk kemi asnjë fitore, dy barazime me ekipe shumë modeste, Moldavinë dhe Ishujt Faroe, edhe dy humbjet e fundit me Kilin edhe Suedin. Domethënë nuk është një bilanc pozitiv, por them që ndeshja e sotme në një farë mënyrë i arriti qëllimi të paktën një pikë, që të paktën u përcaktoi që në sulmuesi i ekipit tonë që duhet të jetë patjetër Armando Broja. Domethënë këtë kuptim ja ka arritur qëllimin. Kurse në aspekte tjera ka shumë punë, domethënë si vetëm ndërtim duhet shumë punë. Duhet shumë punë dhe shumë e vështirë nga trajneri Kombëtarës sepse ai nuk ka shumë kohë në dispozicion që të korrigjoj tek lojtarët disa aftësi që janë edhe të lindura, edhe të punuar, edhe të përpunuar në ekipet ku ata janë. Nuk është pak e vështirë për tipin e jonë. Ne bëjmë shumë gabime dhe goditemi nga gabimet tilla. Ka ndodhur kjo tradicionalisht me ekipin tërë Kombëtar, ndodhi edhe sot. Po mos është kjo forca reale e kësaj Kombëtares dhe ndoshta ne kemi pasur shumë pritshmëri? Është fakti, ne kemi pasur pritshmëri më tepër sa duhet. Të paktën si pas mendimit tim. Edhe i ashtu i quajturi fat, si të thosh, i cili është gjithmonë prezent në fushën e futbollit, sepse rezultati i një ndeshje të futbollit nuk varet thjesht nga të qenit ekip më i mirë ose më i dobët, sesa kundërshtari, të qenit favorit, ose më i dobët. Ban varet nga shumë faktorë, varet nga një veprim i gabuar i arbitrit, si që famë edhe sot, varet nga një gabim me një lojtari, nga një goditje dënimi, domethënë nga momentet caktuara të ndeshjes dhe goli në futboll ka atë magjinë që ta ndroi komplet zhvillimin e ndeshjes. Domethënë në këtë kuptim ne kemi pas pritshmëri të larta sepse dhe ekipi ka ecë në mënyrë shumë optimale gjatë eliminatorëve, gjithçka ka funksionuar si në vaj si kusht për ekipin tonë. Derisa arritëm edhe që të kualifikohemi, por nuk do të thotë që duhet të ecim gjithmonë në atë rrugë, do të ketë edhe vështirësi, siç e flamë edhe me Kilin, ndodhi një aksident si thosh, një veprim i gabuar, një vendim i gabuar i arbitrit, shumë gol, loja mori kretë të poshtë, po ashtu edhe sot disa gabime tona çun në psimin e golit, një gabim po ashtu i arbitrit do të thoja sepse për mua ishte penalltia, jo pavarësisht se Broja gaboi në atë moment, nuk u tregu profesionist kuptimin e plot fjalës. Ai e para nuk ndalur momentin që ndjeu në sup dorën e kundërshtarit. E dyta, kur e pa që u liru dhe nuk ishte pengesë për të, ai duhet ta gjunte topin, sepse ishte gjithsesi pak skeç, por gjithsesi ishte vetëm në portier.
ose e treta gjithodisht e veprimin më i zgjuar si thuhet ti, ai duhet të ulte shpejtësinë dhe kundërshtarin me Athovit që kishte mbas shpinës ti do e merrte përpara duart zonta dhe atëherë kishte penalti si. Ti profesor Rudivata ka dëshirën ndërhyj. Ti përmende Brojen, ti ke pas një damtim në karrierën tënde. Dhe pak a shumë Broja ka ato cilësit e tuja, pavarësisht se është shumë anel se ti, po ti ke kenë për Shqipninë atëherë shumë i rëndësishëm, ndoshta në kohën më të mirë tënde. Ç'a mendon që i duhet Brojës më ardhë në momentet e tjera më të mira? Ai ka nevojë vetëm për vetë siguri, Rudi. Ai ka nevojë vetëm për minuta lojë. Kanë nevojë që ai të lujë dhe të mos e ndjejë veten si tur shfilletar. Është fort në futboll është, do të thonë unë ti e di këtë punë. Mbas një mungese të gjatë kur futesh në fushë futbolli duket vetja kështu mjeshtër i madh. Po pra më na po të pyes pra se ti ke kanë ke pasa që unë kur kam ardhur te vllaznia ty të kam gjetë damtumat për ju kohët. Unë të maj mend si fëmijë Ronald Luçi që bashkë ato depërtimet, bashkë ato nërhymjet që gjithmonë marrshin penalti, domohan po nuk u ktheve më ai Rolandi mas damtimit. Çaj jo, duhet broj, se ti po thu Broja u konfirmu, po në qovë se nuk lunë dhe në fund të sezonit, e nuk ka neshin kam, qa mundet me në ofruaj ne? Shikor Rudi, ne nuk kemë na që nësë lusë këmë kërësa Broj, të haroj. Dhe më thonë, mirë keq, ky Broj që është, për gjithë se ka mundësi, higjenia ti nuk do tjetë optimale, sepse dhe këto 7-8-9 neshët e fundit që kanë kampionatin angles, mund të mos jetë protagonistë. Do më thonë, në këto këptim, gjendja e tij nuk do tjetë optimale. Po, ne përveç Dakut edhe Brojës, nuk kena aty qendër sulmues tipik. Do më thonë, mirë keq, laj thaj, këta dy janë ata që duhet, si mas mëndimit tim, t'jenë formacionin bazë kombëtarës. Profesor Luçi, për ta mbyllur, beson se kjo kombëtare mund kap formën e saj më të mirë deri në fillim të Europianit? Jo, nuk ka si ta ketë formën më të mirë deri në fillim të Europianit, sepse nuk ka evidimente të tilla që ta ngrihen më lart kontarin tonë nga niveli që pam sot edhe që pam para 2-3 ditësh me Kilin. Po unë shpresoj në atë magjinë e futbollit që e përmenda pak më parë fjalën magji. Shpresoj shumë që të ndodhi diçka, një surprizë e cila do të jetë pozitive për ekipin tonë, për kontarin tonë. Ama që të them që pa tjetër ekipi ynë do të ketë i gjendje më të mirë se sa kjo aktuale e sot me e këtyre ditëve si thush, nuk besoj edhe ka se si, sepse ka shumë britarë tonë që të janë ngrohin story në për ekipit e tyre, pa mërshisë se losit me ekipit të mira, dhe përën janë të angazhura me ekipit të mira, ama ka mungesa, kemi mungesa shumë, dhe përën duhet jemi realist që pritshmëru duhet jenë të thush minimale, ama futbolli ishtë i pamshirshëm edhe shpresoj që të ndodhi diçka e tillë. Edhe diçka të fundit, profesor. Prisni ndonjë surprizë në listën e Europianit përveç këtyre emrave që janë grumbulluar her pas here? Ato janë grumbulluar shumë dhe ka lëviz shumë. Unë disa gjëra dhe nuk i kuptoj. Shiko, ne duhet të largohemi pak asaj psikologjisë tonë inferiori që kemi ndaj huajve. Qoftë ky edhe Silvio, qoftë ky edhe Dëbjasi që kanë arritur sukses të vetë që ka pas ekipi ynë kombëtar, pavarësisht se tash ti kualifikohen në kampionatin evropian 24 ekipe dhe Europa ka 50 e sa ekipe, 55 ekipe, po ti diçka e tillë, kurse dikur kishte vetëm 30-31 ekipe, domethënë është krejt tjetër situata, nuk mund të krahasohet me para 3 dekadash. Po gjithsesi këta kanë arrit suksesin më të madh. Statistikor me ekipin tonë kombëtar, ama jo se janë të pagabushur. Do të thonë, unë nuk arrita kuptoj se si Daku nuk mund të jetë në kombëtare. Nuk është të thonë se unë duhet të kem patjetër të drejtë, apo gjithsesi mendimi im është që Daku duhet të jetë në ekipin kombëtar bashkë me Brojën. Dhe thirrjet e deritanishme, eksperimentet e deritanishme që ka bërë ndeshjet e fundit, 2-3 ndeshjet e fundit Silvio nuk është se më kanë lënë përshtypje më të mirë për të. Profesor, përshëndesim, kënaqësi kishim edhe pse në lidhje direkte. Faleminderit. Përshëndesim nga studio Star Sport dhe turojmë një natë këndshme. Përshëndetje Shkodër, faleminderit ju. Natën e mirë. Dhe rikthehemi sërish në studio për të dëgjuar edhe më tej diskutime për kombëtaren. Legata mjaftuan dy humbje dhe vërshuan kritikat. Do të gëzohemi që jemi thjesht në European. Kritikat janë diçka për të marrë për mirë, sepse normalisht janë po këta njerëz të cilët kanë qenë pesh kur ti ke arritur sukseset më të mira duke kualifikuar ekipin European. Nuk janë asëran kritika pa vend, sepse është një skuadrë e cila po shfaq probleme si në fazën mbrojtëse, si në fazën sulmuese,
Edhe normalisht ta kritika, kur japin disa specialistat të cilt janë për të shërbi për futboli, normalisht janë të pranushme. Por mendoj që koha nuk është në favorin ton, mendoj që Europiani është shumë afër për ne, sepse lojtarët të cilët ne kena pjesë të kontingjent të ekipit kombëtar, po e diskutojmë gjithë që nuk kanë minuta në kamp, edhe është shumë e vështirë që ti këta lojtarë të kesh 100% në Europian. E vetë një gjë mund tjetë, thjesht vetë motivimi i disa njerëzve që besoj që është e vështirë edhe në natyrën që kena ne si shqiptar për gjithë mënyrën për të stërvit, për gjithë mënyrën për të kenë pjesë, sa do të bëjnë që ti duhesh me u stërvit, është ndryshe të bash 90 minutësh me Interin, ose të bash 90 minutësh me Atalantën, ose të bash 90 minutësh me Fulhamin, edhe shumë ndryshe kur ti je pjesë e stolit edhe vjen e kontribon një ndeshje me Italinë në European Direct. Yeah. Këta janë diferencët e mëlaja, por besoj që thjesht një diçka që neve mund të ngrohen, ka më kanë vetë motivimi ose karikimi i skuadrës që po shkojmë në European edhe për të dhënë maksimumin. E njëjta situatë mund të ndodhë siç mund të jetë skuadër dysor që e vlerëson ekipin shqiptar tash edhe jep maksimumin, besoj që edhe Shqipnia kur shkojnë në European thjesht ka më gjetë vetë motivin për të marrë rezultate të mira. Mirë, tashmë nga kombëtarja do të kalojmë për diskutuar për një eveniment të madh boksit që do zhvillohet të shtunën, ditën e shtunë në Shkodër. Kemi në studio promotorin e boksit dhe një nga organizatorët kryesorë të këtij eventi, Mondi Ndoll, na thuaj dy fjalë për këtë event, për këtë aktivitet. Është çfarë konsiston? Ideja lindi me ordinën e Nelson Hyss në Leverkusen, ku e mbështetën me forcat tona. I dha me një motivim no, me tifoza, sponsorizume dhe aty vazhdojmë të flitësim si ta ndihmojmë boksin në Shkodër. Duke ditë se vajza jonë Zelgjoni është një lidhje në saj përket boksit. Ne patëm mundësi të banim boks, po jo me këta kushte si janë tesh, ishin do kushte krejt. Kushte rrugët. Si, rrugët, shpit pionerit në për leje. Dhe vazhdume. Në allo mundësia e shtetit që si ta në tjerve të kene një farë të ardhënët për një mu të eshtë sa do pak boksin në Shkodër. Ashtë një knatësi si e me se vajtë edhe e zutë një melit që në tre vetë që bashkunoj. Ti përmendim me emra, është vaj juaj Gjovalin Dolë dhe sponsor i tjetër Melcer Abylli. Që një të tre, nga Shkodra, të tre kemi bërë boks, me vitet nëryshme. Në gjë ju keni qenë edhe kampion? Në fillim, po, në vitet 92. Me Besnik Gjetin dhe me... Me Mir Hardullin, tre kampionat e partë Shqipnis. Pastaj rruga mori drejtimet nëryshme. Vazhdojmë në Gjermani, në Londër, dhe u këthym edhe herë. U këthym një mënyrë tjetër, si promotor. Ne isha në Offenbach, në hapi dyrt, duke punu me Federatën Gjermane, WBF dhe DBD, që e shohin pas tërtin. Jam një person i rritur në Gjermani, i rritur drejt, nuk më felqenë gjanat. E kam qestjet e pastër, dhe këtë e pavë Federatët Gjermane, dhe po bashkunojnë shumë hapnas me ne. Biles me kanë ofru të jemë dhe promotor i vitit për to. Se boksi si gjithë sportet tjera dënë pasër ti. Dhe t'ja këthejmë edhe herë Shkodrës edhe publikut marë shqiptar se kanë ata vrejtet jo po boks plem, jo po boks pëm, jo po blën. I kuptoj, të t'kisha pas shumë dëshirë që t'vinë t'i shojnë nga afër në Shkodrë dhe t'e kreju një besim se qa është boksi, me të vërtet. Dhe të japin mendimet e tyre. Duhet të pranojmë që është një event i për masave botërore, vjen në Shkodër një ish kampion bote si Ray Johnson. Ray Jones Junior. Ray Jones. Është i vetmi boksier që ka 5 tituj me peshat nëshme dhe një klasikin ring në të kohë. Gjermania ishte e fakti që të thoshtë që në tha jeni duke punu drejt atë pastër, dhe ky shpreh interesin, bashkë me boksierin Ikram Kervat, që është një dojqe me nacionalitet të huj,
dhe e parnej ftesën për të arë në Shqipni. Dhe në qytetin e Shkodrës aty ku lind boksi, kultura, të gjitha sportet. Dojmë po s'dojmë, është fakt. Besoj në momentin që i hytë kësaj rrugë e kishit ëndër që të zhvidhoni një event tillë Shkodër, tashmë si ndiheni? Deri sa ta marrë, jena pak në dilemë që të shkojnë gjithë shumë marrë. Ka njësë edhe puna në palatin e sportit, me ndime në po, regjizë, dërë ndjekim edhe janë, një video. Janë meli dhe... Ka marrë një pami krejtësisht tjetër palati i sportit. Atë që po dëshirojmë... Ka filluar dhe deri qëtunën mund ketë surprizat tjera. Vjen puna, si ditën, si natën, arsye është se janë duke u servit ekipet e voleybollit, basketbollit dhe jena pak të limituar në oraret, detyrohet të punojmë natën, që ta bim një spektakël të jashtëzakonshëm. Pra do shndrohet me datën. Në një arenë ku i ftuar është edhe këngëtari Sidrit Bejleri. Dhe shumë surprizat tjera. Fire show. So, do jeni, po, do jeni në të armën president i Vllaznisë? Pyetje e bukur. Fola me Hoxhën. Të tre bashk, po mendonim të japim dhe po i kërkoj bashkisë Shkodrës që të ne hapin mundësi të kërkojnë palestra që t'jenë pak më ma me komoditet. Që të njëhen gjdo femin që do marrë me boboks, të kenë ku me shku me boboks, jë të shkojnë, pra këtë komoditeti kja duhet të kërjohet. Këtë mund të realizojmë bashkë me bashkin dhe bashkë me federatë. Gjithësi është një problematik shumë e madhe që në Shkodër hasit çdo ditë kjo që ju thoni, jo vetëm me palestrat e sportit boksit, por edhe me të gjitha sportet, edhe me futbollin që është sporti më i ndjekur. Kemi shumë raste për sër legata shtranier moshash dhe ekipet ndajnë fushën në gjys për të bërë stërvitje. Është kushtuar shumë qyteteve tjera, si gjithmonë Shkodra e lanën mbas dorët. Shpresojmë tashmë që me ndryshimin e pushtetit lokal, shpresojmë që edhe në Shkodër vinë investimet, sepse duhen të presim shumë. Edhe në ato që po thoni projektet janë afaxhata dhe treja, ndoshta për Ta thash, është gjithçka në dorën e pushtetit. Apo po na lejoj të ndërhyjm dhe të punojmë me ta e bëjmë. Po s'na lejune. Po përdesa Gjermani e ka kuptu që një shqiptar për e Shkodrët ka ardhë, ka nërtu reputacionin e ti, reputacionin nuk nërtohet me 6 orë ose me 6 muaj. Kështu që unë jam i sigur që përderisa shoqënia gjermane ju ka pranu, dhe më thanë që ti ke arrit me bëjt diçka tjera zakonqme, mu fut në kulturën e tyne edhe me ta hapë drejtë një shile. Nuk mendoj që në Shkodër ka njerëz aq tjera zakonqëm që kanë pasë edhe eksperiencën tane, për mos me ta hapë derën e me të thonë mirë se erdhe, se në fund të fundit, Shkodër ka nevoj për njerës që kanë nëshmëri, kanë moral, kanë dëshirë, kanë pasion, se për nëpërmjet pas këti, unë jam i sigur që ke arë të prej pasionit, për emocioneve që ke, nuk ke arë për interes. Yes, ka blenë interes. Ke arë sepse ty tërheka i sport, sepse e sporti më i vështirë që mundet me egzistu. Se ti futesh në futbol janë 11 vetë, e gabon ti më regullon e lisi mu për gabimin tem, kurse aty je 1-1, edhe aty duhet me kënë ti gjithmonë i fort për vedi, se s'ka kusht regullon gabimin. Të regullon e vërdur tu, ja. Kështu që, fatë mjësit që Shkodër ka dëmohon njërës, e ka burra që e dojnë venin, edhe janë gatë që mon me kontribu, kjoft me eksperiencë, me financa, e me kushtet që normalisht janë elementi bazë për me dasht më arritë rezultate, mendoj që edhe bashkia, kryetari bashkisë, me do e mos ka me ta hapë derë, e ka me të thanë willkommen në qytetin të Antlinjës. A shumë e saktë, kam pas një bisedë me Zotin Binet, është shumë i hapën për shumë aspekte, dhe të shpresoj të vazhdojmë. Elon, uroj shumë që t'ju ecin mirë e t'i japet mundësia
gjithë vëdimve të ri, qoftë lëvajzat, së lëvajzat bëjnë boksë sot. La të munë. Po, në Shkodra ka dhe një kampione, Elsidita Selaj. Bravo. Elsidita Selaj ishte në Gjermani, po, kulloroi një spektakel të jashtë zakonshëm. A pëllon interesant të organizimi. Më më fanë që Ray Jones. Junior, bjen një, ashtë të njeri një vajzë, bjen një vajzë. I kam. Vajza që i përmenda parë, i kam kravat, është për titull botët. Është një event shumë pozitiv, që atë një jam djeni paka shumë. Dhe me modi është duke pas, duke tjetë djeni, pasat të duke vereti, sepse tash me klubi Vlaznia, nuk është ma në kuptimin që e ma në bashkia, po është shpërdar dhe për shumë dek, pra duke të konkuru për i basë, që të banë x, Vlaznia duke konkuru me klub tjetër që me marë fondin. Pra, në këtë moment, lindët një mundësi që se ka një sponsorizit mirë Vlaznia, mund të marrë i fundë edhe në bashkia. Se bashkia ka në gjimin e vetë, si qëtarë edhe ju me hapë, infrastruktur, kja është roli bashkisë. Ideja jo në është sin boks, sin futbol, sin volejbol. Infrastrukturë duhet e bashkia. Se të njëtën problem po hasë dhe volejbol. Si kur fola sot me Nora Deden, ishë një volejbolisë e jashtë dhe konçtë. Jemë e mali volejbolit që këdra. Sot po ata një takim të drejtë për desë, vite pa u taku. Edhe shpre kjo ideja, sikur edhe të nëndimoni edhe me volejbolin, edhe me qef të talë, mendoj me një mund gjdo fush. Fush, po. Ashtë të shtirë. Se gjithë këmë atë dalë, pra duhan sporti atë dalë, alon privatit, kretë, nuk ka punë ma. Ka i dorë. Shkodra, gjinatë se... Dakord, po, mirë këmë. Por për shteti lokal ka forës të tjerë zakonqme. Dhe pa miratimin e pushtetit lokal nuk mund është me realizua si sa. Unë jam i sigur që kanë me ta hapë dherën, jam i sigur që është e katë nevojshme Shkodër, si puna e mundit, ma mërmenja që mundu të pasë edhe njërës tjerë, edhe fillën me mundin, edhe ma nëna vjenë diko shtjetër, edhe të volejboli, edhe të basketboli. Ajo është ta hapë rrugën njëherë. Por duhet mu kryu besushmëria. Në që se kryuat besushmëria, sigurisht që njerëzit do më hanë kanë me ardhë dhe kanë me krijuat standartin e tyne dhe Shkodër ka me urrit niveli i sportit sepse këtu prolohet sport, këtu linë sportit. Në qëllën e Frankfurt ishim me gjerë shkollen, ba me një intervjist në operën e Frankfurtit. Edhe me doli ideja se Shkodër është si në artë, shtu dhe në sport. Edhe ba me një intervjist e i thabun dhe tje qëjnë në operën Frankfurt. Bravo. Moralejnë dhe... Për ta mbyllur, keni një thirrje të fundit për gjithë publikun shkodran, edhe ta shtoj diçka që më bëri shumë nga përshtypje pozitive sot, ishte në konferencën që bëm pas ditës bashku me trajnerin e madh Zef Gjoni që tha, janë ndeshjet më të bukura që boksi shqiptar ka patur ndonjëherë. Dhe kur e thot një mjeshtër si Zef Gjoni që ka një jetë tërë që merret me boks, besoj nuk ka nevojë për koment. Por duhet t'jenë gjithë palatin e sportit për ta mbushur dhe për që juar atë spektakl. Dëshira ju në është si që tha Lavajat, që t'vinë tanë të shojë një spektakl, se vetëm po t'a shohin realitetin, të t'a kuptojnë se ka dhe në boks. Ka një entuziasm, po janë boksira shumë mirë, po arrejnë sukses mos suksesit, janë një nivel për momentin e gjithë Europën, ka munges lojtarësh si vendet si Shqipëria, Bosnia, po arrin të ngritën, si vendet europiane po ullin shumë në standarte, dhe kja është mundësia jonë. Edhe pëse mos t'i japim, edhe ju bëjë thire që t'jeni gjithë prezent në këtë natë. Ndërkohë ka njësur edhe shqitja e biletave, mund t'a specifikosh ku do t'jenë shqitje në ditët vazhdim? Shqitjet janë në shumë pika. Janë të Instagrami unë, ku të pavati i sportit, të stadiumi, dhe nuk më kujtojt një emër. Për të falë, janë mundësi të shumë ta ku janë online, tifozët, janë online, janë edhe fizikisht. Mund t'i gjenë dhe fint t'jom bështesi në atë ditë të gjithë në pavati. Aty ku blejnë edhe biletet për futbol, është i njëti person që i banë edhe për boksin. Mundi, ju urojmë suksese dhe për gëzime, për gjithë këtë iniciativë. Jeni të ftuar.
keni ndërmarrë. Patjetër që ne do jemi aty. Ju ftoj edhe ju. Falendes, unë s'mundë me kënë, faktikisht, nese jam për rrugë, por ju urej suksese. Nese, rruga marë. Edhe jam e sigur që standardi gjerman që kemë atë prunë në Shqipni, kam i pëlqy shumë shqiptarëve. Ta marrim edhe një koment për vllaznin pasi rikthehet luajnë në fundjavë ndaj Erzenit Shkodër. Komente për vllaznin keni Elisin, se Elisi është më afër vllaznisë. Dakor se edhe Elisi do ja marrim, por edhe Rudi Vata ka... E keni parë pozitivën paktën e trurinë e vllaznisë, sepse është në vend të dytë. Sigurisht, sigurisht. Vllaznia ka... E ka grupin e lojtarëve. Kampionati shqiptar është pak a shumë me nivellet barabarta, skuadrat kryesore janë nuk kanë një diferencë me njëna tjetërën. Vllaznia ka lojtar me eksperiencë, ka lojtar të ri, ka një staf të ri të rënjerësh, ka cilë një frym të re. Normalisht, katërsh ja ka me kenë e pa diskutushme, por në katërsh duhet me kenë shumë i fokusum, shumë i përqenërum, duhet me kenë shumë gadi. Ashtu si të thëmë për ekipin kombëtar, që duhet me kenë gadi për Evropianin, për me bë paraqitje. Vllaznia ka më të vështirë se ekipi kombëtar, sepse Vllaznia ka si objektiv me fitu kampionatin, kurse tamam me ekipi kombëtar nuk ka le qa me humë në Evropian, edhe kjo ka me kenë nështë edhe si tush elementi që ato kanë me shfrydzu, se ne jena për me përfundu në dëndë fundit, që gjithdo rezultat pozitiv dhëtë ketë bonus. Por Vllaznia ka kapacitetet me fitu kampionatin shqiptar në qofë se janë të fokusu me të karikum edhe me bindjen që munden me fitu. Për nërishë sigurisht që duhet me menu, që duhet me luftu edhe me kundërshtarët e jashtëm që lojnat e futbolit shqiptar dihen si janë. Duhet me kenë lojtar i fort e i guximshëm, trim, duhet me bë maksimumin se nuk e di se kur ka kënë ka qafër Vllaznia se sa këtë herë me fitu kampionatin. Ja, marrë e glemë falë, mund të apyqë që Rudin ma të e për në lidhe me të birin. Ja, të doja në akiletuar me ndimin, për realizuar tre gola me kontaren e Irlandës. Përse Rudin nuk ka për dëshirë. Ja, me më flakë. Jo, si djallë, po që ka me thonë, unë e di që djallë... Që e kënë ndeshin e fundit tre gola shumë. Që Roko ka i mikë shumë të fort në futbol. E la i mikë nuk e len me ikë për e futbolit. Aty e manë në futbol. Golin e ka shumë mikë, kështu që është i linën me ba gola. Kur nuk ban gola, është problem, sëpse s'ka ba detyren. Kur ban gola, ka ba vetëm detyren. Po për ka me mrit, për me mrit nelt, ka Everesti është një mal që thonë që është maj malin bot, kështu që ka një Everest me hypë. Po, na shuaj pa kuriozitetin e shumë tifozërve, kam lexuar shumë herë, mund të jetë ndo një ditë pjesë e kombëtares? Po, gjithë që mundet me nëllë. Po dëshira personale? E Rudit? Jo. Unë jam tifozi Shqipnisë. Nanën Rokoja ka tifozet Tirlandës. Unë për hatër të shqiptarve... Po dëshira Rokot? Po duhet me pytë Rokon. Po ju e mund t'a dini. Po që me kurse pyt kërkush, si ke me e fytur, po duhet mundi me ardhë mira ders, edhe me i thonë, jam e interesum për me t'pru të kjo kumëtarja ku që zi. Edhe Roku i ka bat 18 vjeq, është rrit një vend t'lirë, me mundësit barabarta, edhe për mu dëshiroj shumë që t'bajnë, të shkojnë me lujt me ekipin kombëtar shqiptar, sepse kam me shkuallë me e pa, se unë Irlandës kam me shkuallë me e pa në iherë, se së mundës jam tifoz Irlandës. Po në qose e i vendos ose vazhdojnë me lujt me Irlandën, normalisht që unë më shtesë rrugtimin e ti, por nuk mundem me marë vendime se s'gudzoj. Nuk jam babë tipik që i apurën birit tëmë, që ti duhet me aty ku ka dëshirë baba. Aty e ka Rokoja në dorë, por pytje është, a ka me mërit në ato nivele, sepse për me lujtë futbol e ka me lujtë, se pytje është në qa nivelit ka mu përgatit për me lujtë, se ka Conference League, ka Europa League, ka Champions League, e ka diferencë male mes niveleve, si që kampionati shqiptar, kampionati kroat, kampionati
italian, normalisht ka diferencë për me lut nivelet në alta, duhet me pas një mentalitet tjerë zakonqëm. Por cilësin e ka, se cilësia është diçka që ta jep zoti, dhe ma hanë shpejtësin, agresivitetin e ka për natyrës, sin, plus që janë për zi e gjaku. Irlandez. Është irlandez, skocez, është shqiptar, unë jam pak e le, ka nana, i qerek, jam e le malazez. Kuptum, se gjaku është gjak, a mund është me thonë diku që ishë malazez janë shqiptar, edhe ato normalisht janë i tu me ne. Por du të thamë që kultura punës ti dhere të shti ka kalu për i qmërit, me ka një sinqert. Por unë jam gjithmon i knaqën me mënyrën se si a i punën, me mënyrën se si a i ka uri më urrit. Edhe kur e shikon që punën ma shumë se tjertë, atëherë unë e thamë nash në regu. Profesor, do në thuash edhe pritimet e familjes Vata në momentin që Roko shënoj tre gola, asot momentin kur dërgoha ftesën, në tregove një histori interesante nëse dhe tjerë të bash publike. Tjerë zakonqve, ka nëllë dy situata dhe më hanë që mund ka herë në funit, Rogo ka bëtë dy neshe me Irlandën, ka shenu 5 gola, normalisht. Neshe në parë që ka bëtë 2 gola, një ditë para ka hum jetën baba jem, e laj ka kënë grumullim, e laj kam thanë shoqës teme, mos mi thanë gja, putlosin neshe. Ka bëtë 2 gola, ka shku në shpi, normalisht, i ka lënë lajmin, po edhe me babën ka kanë shumë i lillën. Këtë herë ka bërë tre gola, ka shku në shpi, ne kena i qenë që ka 11 vjetë që e kena në familje, edhe me te ka kanë shumë i lillën. A di që ka shku në shpi, a këthy për grumullimit, qeni nuk ka dalë me prite, me dashte, me puth. Edhe kjo automatikisht ka pytë ku a qeni. Kur ka shku e ka pa qeni në shtrim. Në darë ka dashtë me që qeni në spital, në spital i kanë thonë që duhet me mytë qenin, se qeni është, të më hanë ka smundin e kancerit, edhe s'ka jetë ma. Rokoja është vra shpirtnisht në tjerës zakonqme. Pra edhe ka bëllë pytin, si ka mundësi që më nëllin të gjana. Po kjo, të më hanë jetë është të tjilë, që do të kene, ne përmërësi se kena momentet mira, por në vinë edhe e keqë që atë nëllë njetë, por ti duhet me vazhdu me ecë për para, me luftu, edhe jam i sigur që këtë situata edhe të forcojnë karakterin, e të rrisin gjitha aspektet, por e mira me të keqën janë shumë afer, por kur kjo është situata e ti, që sot ka fillu stërvitin me ekipin e parë, por ka keni të rishtumë shumë, por gjithë gjakon dhe ka lube së e dhe. Jurojmë suksese, profesor Sirokos, si ju dhe knaci privilegjë të kishim edhe sonte në Star Sport. Knaci ma besosh një knaci e madhe të kemë. Me shumë ti e din që sa herë që ti më kërkon, kur unë kam mundësi unë vi me qef për ty. Se ti e i amel, i ri, ke energji, ke murrit, e ke murrit, për jësë murrit si kumëtarja me humje, duhet murrit ti vetëm dhe fitore të shë. Falenderoj, profesor, dhe për fjallë. Apo dhe një koment për vlasnin se jemi në fund. Ndeshin afer dhe e vëzhenit. Do të thoja që ke humje, jo se i prishin i punë të madhe, por në kuptimin edhe psikologjik, edhe në kuptimin pak të ne asaj entuziasmit, nikoj jo për mirë, sepse kishim mundësi me kapë vendin e parë, por në këtë moment, pavarësisht se edhe vllaznia humbi edhe dy ekipe tjera kryesuese edhe gjendja ka mbetur aty. Pra, na del për detyrë që tash ndeshën me Erzenin, t'i japim moral vetit, të arrim të fitojmë me Erzenin, që edhe ja ndeshje kyçi është domethënë problematike sepse këta ekipet që janë fundore janë të luajtur shumë më motivuar se këta ekipet që janë në vend parë superiore. Ky është lloji kampionati shqiptar, në fakt janë të ndodhur shumë çudina, po se si është kjo punë, më është problem tjetër, por duhet pranuar që në këto momente ndodhin këta oscilacione. Dhe thëmë që duhet fitojnë me Erzenin, pak të dhe tjera që se këta dy ekipe të tjera që janë kry, si Egnatia, që ka me Korçën, si Partizani, do në humin, atëherë na ecim për para. Është e konfirmuar si mungesë edhe Smajli, sepse është dëmtuar me komtarën. Nuk justifikohet çfarë do mungeset, duhet fitu me Erzenin këtu në Shkodër. Do në është e pa diskutueshme, sepse nuk ka kuptim ma. Dhe të thoshe që... Legatët duhet fituar me domos? Më në thëmë drejtë në kampionatin shqiptar, normalisht në një pjesë e saj, sepse jetojmë me futbolin, por nuk shakë në ndeshje të fitum 100%.
Të drejtën, mui më përpara, vishim rubrike sportive, bashim nomin e përshkojtë të full, o Vlaznia, Gazepe, o Vlaznia, Katastrofe, o Vlaznia, po vim prej kategorie dhe, pa për ndryshojmë situatet direkt. Kja situat më në thet, Vlaznia, se tash pretendente për me marrë diçka, kja situat më në thet, më strika të rjove, normalisht më të ketë oscilacione, që që nuk mendoj që një neshe kampionat i shqiptuar është e sigurt, si dikur Vlaznia që lutet dikur me Firin, ose për supozojmë me Loqin, ose me dikën tjetër me Lushin, fitu të ko 6-0, vite më përpore 2000-2002. Është atë tash kampionati shqiptar, ka një kampionat që është i barabart. Shohim një Egnatje që bën një paraqitje e zakonisht mirë, shkon 15 pikë para, shohim një Egnatje që fiket. Po, sa që e ka Vlaznia, mund binë e dyta, mund binë e treta. Shqip e besoj që kampionati shqiptar noshta dhe formula mund të jetë shumë e mirë, sepse nxitë edhe skuadrat e tjera të 5-të në 6-të për me kap vendin e 4-të për me pretendu që me kanë atin në të vole, por noshta ja fik edhe këtyne të cilat janë të parët, parës, 2-të, 3-të, ja fik euforin për me mojtë, me mojtë një vazhdueshmëri. Por mendoj që Vlaznia duhet të jetë një ndër 4 skuadrat për me pretendu për titull kampion. Aty është një tip shorti që me këtë binë janë pothuajse finale, pavarësisht se favorizohet e para e dyta, e cila ka një pikë më shumë dhe barazimi mund t'i kalojnë. Por shpresoj edhe mendoj që Vlaznia të jetë një ndër 4 skuadrat e kampionatit shqiptar, por nuk ka marrë ajo kampionati. Kështu që kampionati shqiptar është kampionati i surprizave. Ne kemi përjetuar vetë Shkodër, Vlaznia ishte me pikë shumë si për Durrësit, edhe jena një që... Fond me gode vërëmë. Shë gjithë më dojnë. Tjena me kam tokë, më pëlqen ndrimi që është bëjë stafit, normalisht njëve në pëlqen, sepse kur stafi ri me rezultate, në pëlqen se pos mori rezultate, jena pëtë njëti që e thëmë nuk në pëlqen au gënë, por realisht ka bëjë diçka të mirë. I ka fu skuadrës një frymë tre, në është nuk pëllon një futbol të bukur që i këna dëshirë në me po, po ka qëtë 3-4 pika kyqen skuadrë për më arritë rezultatet. Edhe i urej shumë suksese, dhe kisha dësht si shkëndron që ti jepet mundësia dhe elementi 3, sepse normalisht... Ju keni madje disa element që kanë qenë ndër vite aty, është Dodaj... Por Jukaj, portieri i cili luajti në Kosht. Them drejtën, në është nuk është edhe mundësia, ma sepse ekipi pretendon për kampion. Edhe presidenti ka shpenzime ekonomike dhe në është nuk është mundësia për t'i dhënë ndrojë një triut. Por në gjekë e i ri 18-19, nuk i ri 18-19. 19 mundesh me bë gola, mundesh me kanë golshënues, sidomos nga mëra shqiptar. Mundesh me kanë golshënues, nuk mundesh me kanë golshënues në kampionat italian 19. Po që se e zhvillu, që se stërvitesh mirë. Që se në qëse, në qëse si e zhvillu, se ne kena kanë tre njëra bosh, a, që ne kena fut ka 4-18 vjeqar, e le kena menu, që munden me mrit, por nuk kanë kanë gadi, kanë bo një dy neshje, nuk kanë përballu vazhdimësi. Kështu që edhe në kampionat shqiptar 18 vjeçart nuk i rrisin siç i rrisin, siç i zhvillojnë, sepse ka mangësi të mëdha zhvillimi i futbollistit në Shqipni. Po nuk mendoj. Kështu që por e kanë shumë të lehtë për me mrit, për shembull ju përmend Dodaj, unë kam pa ka cilësi shumë të mira, e kupton? Por pyetja është ç'a bën ai për me kanë si tush i pa diskutueshëm. Se unë i mbirit këte i thamë, nda që me lujtë futbol mirë, e nda që me pas të mundësi me e shiju futbolin, duhet mu bëj pa diskutushën. E pa diskutushën duhet mu fut në nivelin e këtyne yjeve, po për me mrit, mu bëj pa diskutushën duhet me punu 3 orë ma shumë se shokët e tuj në ditë. Se po punove si shokët e tuj, ti mundukesh si ma talenti aty. Por nuk je ma dominanti, nuk duke se bërë nëjë diçka jashtë zakonçme. Dhe arsysë, unë kam lytë 18 vjesë të Vlaznia vetë, e unë e maj mëndë shumë mirë kur kam arë të Vlaznia. E ka kënë shumë ma fështirë me lytë atëherë të Vlaznia shkodë. Sa po jo? Në të mosh. Po shkodë, në kodë tjë dhe në kodë. Se të tanë shokët e mi, ato u qoshin 7, unë u qoshin 5. Po ato 2 orë, të bëhen si të thush ty të rishin shumë në nëshë. Këto futbolista nuk janë gadi se nuk kanë punu me bëtë diferencën të ekipi parë. Në asë nuk punu, fatkeftisht. Po nuk i nalon kërkush me punu. Kryon komoditet. Kryon në zonën e rahatis, e la aty mesin. Rinë aty. E le pranena nuk zhjilohë. E hapi që i thu... Tanë kanë qëtë me kënë si Ronaldoja. E tanë dojnë me emitu Ronaldon. Po se i pytë, a bani punën e Ronaldos në njani? Shem, jemi në punë për të dhe dy fjallë për
turneun që do të merrni pjesë në Itali me ekipet e atletikës. Po, është viti 14 që ne marrim pjesë në turne. Normalisht është një turne jashtëzakonisht cilësor me shumë shtete që vijnë nga vende të ndryshme të Europës. Për ne është komoditet luks sepse na duket siguria në shtëpinë tonë, sepse është viti 14 që shkojmë atje. Edhe normalisht marrim pjesë me moshat U9, U11, U13, U15. Shpresoj që dalim mirë. Për te pozicionimit në renditjen Itali është shumë e rëndësishme që i fëmijët lëvizin, shohin edhe pak mentalitetin sepse siç mund të punojnë një fëmijë italian, çfarë kushte stërvitet, si ka mundësi, tek i ka mundësitë, ballafaqohen edhe pak me fëmijët e tyre, me fëmijët e moshave në shtete ndryshme. Tem drejtën është një turne që vitin nga vit neve po na shtohet numri i fëmijëve, të cilët janë pjesëmarrës sepse është një aktivitet jashtëzakonisht i bukur, ne kemi lëvizje edhe në vende të tjera. Edhe them që shkojmë mirë, dalim mirë, të vimë mirë, kjo është kryesorja. Për fëmijët është një diçka e mirë sepse siç përmend me Aronin, Kevin edhe pjesa tjetër kanë fëmijë, fëmijët të cilët kanë pjesë aktivitetit, edhe kanë fituar aktivitetin më përpara. Por edhe një pjesë, por është një diçka që unë nuk e gjej jo në Shkodër, po as në Shqipëri, nuk e gjej një mentalitet që mor dikush me një mentalitet evropian ose dikush me tentumë ndryshe. Edhe një situatë shaf edhe të Vllaznia, po mëshi jam shumë i lumtur që 3-4 ditë tri noshta nuk janë për me himë lutë Vllaznia, po janë tu azum të Burreli, dikush tjetër mund të jetë dikush tjetër, dikush tjetër mund të jetë dikush tjetër që të jenë pjesë e ekipit parë. Ju falenderoj edhe ne inshallah shkojmë mirë, vi mirë kjo është kryesorja. Faleminderit. Duke ju falendëruar gjithë secilit për pjesëmarrjen, ishte kënaqësi e vërtet. Mirë edhe që kemi ardhur në fund të kësaj rubrike edhe për këtë hënë, duke ju lënë takim të hënë në ashme bashkë në adenimja. Juroj një asamë të varshi në të hëndër në adenimja.